të flasim për sfidën e kombëtares tonë me Moldavin. Ne do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë Erion Todhen nga Kishinau, por gjithashtu edhe Besi Baraktari, i cili ndodhet në fan zonën e Sheshit Skënderbej dhe që ku po bie shumë shi, apo jo Besi? Ndërkohë Erion, të përshëndes sërish nga Moldavia. Atëherë, nisim pak me atmosferën, Erion më prit vetëm 2 sekonda. Në Sheshin Skënderbej, Besi, janë mbledhur tifozët pavarësisht të shiut, apo jo? Në fakt, rreshtjet e shiut deri në këtë moment e kanë penguar një atmosferë të tifozëve dhe grumbullimin e tyre në fan zonën e këtu në Sheshin Skënderbej. Në fakt, të gjitha janë kryerës, të gjithë skena dhe të gjithë ambienti për të pritur tifozët kuqezi, për të ndjekur ndeshjen e kombëtares shqiptare. Mirëpo, fakti i rreshtjeve të shumta që kanë nisur prej disa minutash edhe ato pak tifozë të cilët kishin nisur që të vinin, në fakt për momentin nuk ndodhen në Sheshin Skënderbej. Në fakt, skena është gati, le të themi, në rast se do të ketë një ndryshim të kushteve atmosferike të motit për të vijuar më pas. Nga ana e Bashkisë së Tiranës është planifikuar që të ketë edhe një festë, sigurisht duke ndjekur ndeshjen e kombëtares shqiptare, ka patur një thirrje edhe për trupat e diplomatik në vendin tonë për të ndjekur ndeshjen e kombëtares shqiptare në fan zonë. Megjithatë, të paktën deri në këtë moment nuk është konfirmuar se do të ketë edhe një pjesëmarrje, jo nisur edhe nga kushtet atmosferike pra të motit. Dhe besoj të gjithu janë drejtuar bareve dhe lokaleve në Tiranë për të ndjekur ndeshjen e shumë pritur me Moldavinë. Erion, ndërkohë formacioni, pritej pra ky formacion që do të zbresë në fushë Silvinho? Formacioni, po ja them, sa po ma dha përfaqësuesi i UEFA-s këtë letër në dorë, formacioni të dyja skuadrave, i zyrtari, kemi Mitaj në mbrojtje, Gjimshiti, Ismaili dhe Hysaj, ndërsa në mesfush është Bajrami, Ramadani dhe Aslani, në sulm do t'jenë Seferi, Cikalleshi dhe Asani, ashtu si kanë qënë edhe në ndeshjen me Çekin, skema nuk kanë ndryshuar, 4-3-3, ndërkohë e njolan, unë jam brënda stadiumit Zimbrut të Kishinjaut, pas krave të mi, shikojni, është një pjesë e tifozave të Shqipërisë që po grumbullohen. Ajo është zona të cilën UEFA ka caktuar që të qëndrojnë tifozat, ajo kuotë e biletave që ka qenë disponueshme për tifozat e Shqipërisë, por nga ana tjetër, tifozat e Shqipërisë janë në gjithë stadiumin. Shoh flamu i kuqezi në gjithë stadiumin, është e pamundur për shkak të rregullave të UEFA-s, nuk mund ta kthejmë kamerën për momentin, por do të kemi një mbështetje të jashtëzakonshme për kuqezit, për kombëtaren nga të gjithë tifozët që janë shpërndarë në stadium. Erion, ndërkohë si paraqitet klima atje dhe a mund të përbëj problem për të ambientuar nga lojtarët? Të lutem, mund ta përsërisësh, lutem. Erion, si është klima, duke qënë se ne parashikojmë që atje tjetë shumë më ftohtë se sa në Tiranë, dhe a përbëm kjo problem për lojtarët? Është goxha ftohtë, Anjola më lejo të shohë edhe temperaturën si sot zyrtare është aktualisht, po të them Anjola që po jetojmë në 6 gradë Celsius dhe do të ftohet edhe më shumë, do të ulen temperaturat edhe më shumë në vazhdimin e mbrëmjes, në kalimin e orve, kështu që pritet që dhe shpresohet që ne të festojmë në temperaturat të ulta, por me një atmosferë të zjarë, sepse ne duam gjithmonë kualifikimin. Ndërkohë, sa i përket lojtarve, deri tani është gjithçka okay, gjendja e tyre fizike, gjendja e tyre psikologjike, këtu në Tiranë analizohet, diskutohet, një frike se mos një entuziazëm i tepruar mund të ndikoj nga ana tjetër, nëse mund të ketë ndikim fakti që nuk luajnë në shtëpi, si paraqitet e gjitha kjo? Anjora, do të përsëritë edhe njëherë, e kam vënë, e kam përsëritur dhe me diskutuar dhe me futbolistët, kam vënë që në ndeshën me Polonin, në ndeshën të luetur në Shqipëri, në ndeshën me Çekin të luetur në Shqipëri, futbolistët kishin një entuziazm të cilin unë nuk e shpjegoja dot dhe i druesha shumë. Mirë po ja që pa ata patën sukses, ata ishin të bindur, kishin vetë besim. Ndërkohë, në këtë ndeshje, për këtë ndeshje, kam parë një seriozitet mjaft të madh. Do të thotë që kam përshtypjen edhe kam një lloj besimi që trajneri i ka imponuar futbolistëve që të jenë serioz në këtë ndeshje, të mos kenë asnjë moment tolerime, të mos kenë asnjë moment tolerime në kuptimin entuziazmi i tepruar, në kuptimin
që ai besimi që mund t'i çojnë, ajse e kemi fituar ndeshjen, por jo, të jenë me këmbë në tokë në çdo moment, të jenë të qartë, të jenë të kthjellët në mendje për të siguruar fitore, për të siguruar minimalisht kualifikimin, që do të thotë minimalisht një pikë. Ndërkohë Erion, si paraqitet situata sa i përket tifozëve të Moldavisë, por edhe tek skuadra moldave, duke qenë se edhe ata janë në garë për kualifikim, kanë një ndeshje jetë-vdekje, duan me patjetër këtë fitore për të nisur rrugën e europianit. Shikoj, unë i dëgjoj që tani jam me kufje të dëgjoj ty, por ndërkohë dëgjoj edhe zërat e tyre që janë atje, i shikonin si po këndojnë, po hidhen, po janë. Ishte Erion Todhe drejt për drejt nga stadiumi ku për pak minuta do të nisë për një orë, do të nisë prandeshja e kombëtares ton me Moldavin. Ky është formacioni zyrtar që Silvinho do të zbres pra në këtë ndeshje. Këto janë lojtarët që do të zbresin në fush. Skema është 4-3-3, nuk ka ndryshuar. Është ky pra ekipi fitues që e ka quar Shqiprin drejt fitoreve në këto kualifikueset Europiani 2024. Ndërkohë që këto janë dy ndeshjet e fundit, është Moldavia sonte dhe e fundit do tjetë ishuit Fajroaj.